5 maj vitit 1957 do të shënonte themelimin e estradës profesioniste të Fierit, falë kontributit të regjisorit Llazar Verria dhe 15 artistëve që themeluan dhe hodhën bazat e artit në Fier. Sot pas 64 vitesh, ky institucion ka një trup teatrore të konsoliduar. Ishim në rreshat e parë të humorit shqiptar, duhet të them. Dhe ku publiku e priste me mall kur jepeshin atëherë sidomos për vitin e ri, e kur jepeshin televizionin shqiptar, materialet e Fierit, të cilat, por e rëndësishme është, këtë duhet të them, që dhe pas viteve 90 ne u përpoqëm dhe ja dolëm ta mbanim estradën edhe në kushte shumë të vështira, siç erdhi jeta në Shqipëri, sidomos për artin dhe për kulturën. Marku rrëfen skiçet, shfaqet dhe rolet që kanë interpretuar artistët fierak, e që përmes Çobo Rrapushi me shok, Adoni më për Belulin, Do martoj Malon, kanë mbetur gjatë në kujtesën e publikut. Personalitetet e estradës kanë qenë, po e filloj pra se që nisa me Plumin si regjisor e libretist, kemi Gjuljetën të shoqen e Plumit si aktore, kemi artistën e popullit Luftar Paja, kemi artistët e merituar, Todi Lupi, Arqile Lipe, artisti merituar Fuat Boçi, një aktor brillant, një pjesë e tyre tashmë si Fuat ishi ndjer. Më vonë kësaj trupe ju bashkua një mjeshtër i humorit, Fatmir Xhelili, i ndjer. Dhe ky s'ishmë. Nuk jeton më. Pas rekonstruksionit që prej 2 vitesh vazhdon të nështrohet, Teatri Bylis do të hapë dyert për spektatorët. Po bëhet një punë e mrekullueshme, një teatr bashkohor, ku artistët do kenë vërtet qef dhe dëshirë të luajnë në këtë institucion. Së shpeti jam kam bindjen absolute që teatri do të pasurohet me element të ri. Po pasurohemi me kopurjen e tij në kokët. Po e mori vesh Refati do të ngrihet në atë dhe latët.